Na momentalisht jemi në Butovs, në një region që, si që përshini, ka bukuri me të vërtet natyrore, dhe jemi këtu me qëllim për demonstrimin e mbjelljes së këtu në topthave në përmjet të teknologjisë më inovative të dronit. Në thonë, arsua pse jemi këtu është për me demonstru se si mund të përdorim teknologjit më të reja për me pylzu Kosovën në mënyrë sa ma shpejtë dhe efikase. The benefits of such technologies that we can plant on remote areas, so especially in areas where there was disasters such as fires or floods, where even firefighters had difficulties coming on the terrain, this is where we have our advantage. So we can plant on any terrain, but especially the ones that are non-accessible for human hands, yes.